أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وبعد مسلمان كزن جويرية بنت حارث أم المؤمنين رضي الله عنها ثت يمكن أونجن مس نماز الصباحت تمان مس نماز كفال نماز الصباحت edhe është unjë ja ka nisë me përmenë Allahun, Azza wa Jall, me i bo dhikër Allahu subhanahu wa ta'ala. Dëmën është ullë edhe Allahu alëm që ka thonë për dhikërë, mirë po ka thonë dhikërë përgjithshëm, dëmë thonë si ku kur thu, la ilahi lallah, subhanallah, Allahu akbar, qka të din për doave, ose qka të monësh me lezu për libret Allahut Azza wa Jall, kërë dhikërë. Thëtë kjo nane besimtarve i mungjë edhe kërë përmenë Allahun Azza wa Jall, edhe më ka pa Rasulullah alayhi salam kur është dal mas namazit sabahet edhe shku alayhi salam edhe është kthy pak para drekës mas është kry koha e namazit duha dhan që është mas lindjes dillit është kthy Rasuli alayhi salam edhe ka pa njëjtën gjendje edhe i ka thon akoma ahala jemet në qatë gjendjen që të kumlan, do më thënë, të përmen Allahun Azza wa Jall, ka thënë umul mu'minin, ka thënë, kështu e metja Rasulullah, pej kur më kelan, jem të përmen Allahun Azza wa Jall. Nga që ka thënë Rasuli alaihi salam, edhe maj men këto fjalë, me lejen Allahut Azza wa Jall, i ka thënë Rasuli alaihi salam, mas ju mdal prej teje, i këmë thënë, katër fjalë, tri herë, i këmë thënë, katër fjalë, tri herë, në qofë se këto katër fjalë të cilat i kom thanu në tri herë, i qetë në kanarë me kretat dhikër që e ke bati prej kohës sabajt, derin këtë kohën kërë më këthjone, në qofë se këto i qetë në kanarë, këto katër fjalë kanë me peshu maran. Tani ja ka kalzu Rasuli alaihi salam të katër fjalë dhe ka thanë, kom thanë, Subhanallah, adede khalki, Subhanallah, rëdha nefsi, Subhanallah, zinet arshi, edhe subhanallah midet e kalimati tri her i ka përsërit Rasuli alayhi salam në qofë se dënë me e ba dhikër i përsërit tri her dhe më thënë thu subhanallah adet e khalqi subhanallah rida nefsi subhanallah zinet arshi subhanallah midet e kalimati tri her i thu këtë dhikër në qofë se thu këta atëre këto katër fjalë, në qofë se i thu tri herë, një mas një, resht. Kjo është si kur ti me përmenë Allahun Azza wa Jall kohët gatë, një paraditët tanë, kisha me thonë të shikështo. Kjo është për rahmetet Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusëm Allahun Azza wa Jall që kretve në mëna mënsu me e thonë këtë dhikër, lutë në Allahun Azza wa Jall që mja u mënsu muslimanve me mësu këtë dhikër, e lusëm Allahun Azza wa Jall që Allahut subhanahu wa ta'ala mëna ba سبب كما أمسون يرزوهارن أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم.